mirënjohje dhe siguri për familjarët. I njifet me i fjallë, ti njifet se. Mua si vla më duhet shumë pa drejtje, një njërit ngrit në gjesë, të shkojmë punë dhe mos kthehemi. Ky ka qenë apeli vëllait të rreshterit Agim Mekollari, i cili mbeti i vrarë të njëjtën, teksa po demontonte një predh në poligonin ushtarak në Bigaz të Skraparit. Ashtu si dhe shumë ish ushtarak të tjerë, 52 vjeçari babai dy fëmijëve, detyrohej që të shkonte me kilometra larg familjes për të siguruar të ardhurat, ndonse dinte se puna që kishte zgjedhur mbarte me vete rrezikun e lartë. I vëllai kujton se Agimi ka qenë një ndër oficerët më të mirë të Xhenjos, por që vitet e fundit ishte i papunë dhe u reaktivizua më një herë pas nisjes së procesit të demontimit. Ka qenë i specializuar me fjalë si oficer xhenjer dhe ka dalë në shërbim që në 82-shin. Ka qenë një ndër, si thua, ndër më të mirë. Rreth vitit 86 ka pasur edhe sukses, si thua, me fjalë si specialist. Dhe për sa na thon edhe të tjerë, për sa pak e kemi njohur edhe për sa i përket çështjes punës, ka qenë një ndër specialistët më të mirë. E ndërsa Ministria e Mbrojtjes ka pezulluar të gjithë procesin e demontimit, ta afërmit thonë se ende nuk i kanë sqaruar se si ka ndodhur incidenti. Nuk dim shumë hollësira, dim që ka qenë një incident në punë. Në nderim të ish oficerit Agim Mekollari, Ministria e Mbrojtjes organizoi homazhe, ku morën pjesë edhe krerët më të lartë të shtetit, presidenti Topi dhe kryeministri Berisha. Më herët zoti Topi vizitoi në spitalin ushtarak Jetmir Dedën, i cili është i vetmi nga tre të plagosurit e incidentit që ndodhet i shtruar, si dhe Miranda Deharin, punonjëse fabrikës së Poliçanit, e cila u plagos të mërkurën teksa përpiqej të çmontonte një predh. Demontimi municioneve të tepërta të ushtrisë kryhet në ish fabrikat e prodhimit të armëve,